Fillojmë tani bisedaton në të përditshme. Urdhëroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, do të bëshim. Urdhëroni, ju lutem, flisni. Jemi qytetare nga Tirana. Po. Dhe kam vajzën në institucion. Alo? Flisni, po ju dëgjojmë. Dhe kam një institucion këtu në Tiranë dhe shoh që dëgjoj ndjek atje që ka shumë punonjës që nuk ndjekin orarin e punës. Dhe ka, do më thënë, ikin, vinë, atë raporte, atë kje. Për ku e keni fjallën konkretisht? Ta shi është një situacion vëgjaj fuqishë, më kuptonë, dhe nuk është mundësia për të dënemin, po unë e kam bajzën dhe shikoj, që ikin njëzit me ditë, marin djeta pa që në punë, dhe dhe mund të është një shturje e orajtë punës. Institucion që fillon në 8 edhe mosikrish në 4 e gjusën e janë shumë pak njësë që qëndrojnë. Duhet këtë verifikime. Po që të këtë verifikime duhet të dim konkretisht për çfarë institucion e keni fjallën? Për të mbrojtja. Presim telefonatet e tjera në apsirën dedikuar të rësish zërit të qytetarve. Unë do t'i lutëshe që t'jemi konkret kur sillim problematikën, sepse vetëm ashtu ne bëhemi efikas në sensibilizime tona. Urdhëroni, mirëmëngjes. Urdhëroni, lutem, flisni. Alo, mirëmëngjes, bashkimo. Mirëmëngjes. E kisha me këtë këshive në Europës, do një gjështë dikona kisha. Po? Para një, edhe në qovë se nuk në panaj ne, sot ato, kanë drejtë nëse në panu. Se shqiptarët, që kuptojnë mjë tja, që po jene në Europë, do të mëshim taksa, e do të tamoni shpjetin me taksa njërë. Ne se në mësume paku taksa. Njërë, masaj ka ca kushe. Kushe një pari ishte me i fjallë që fej toka kënë i zoti. Këtë e boni a i me 7500 a i. Ma tufi, pjaku, që si avaj shqiptarët me i fjallë. Porën e boni si dhe zhvet me i fjallë. Ma dhe, kjo ishte para përshime një, që nuk fute Europa po shfej toka kënë i zoti. Këtë e boni sa lio, e boni ta mund me sabotu këtë punë. A këmëto? Eve dy da e kom, mos më zhile shqiptarët e nuk shkohet në Europë rrë mui. Unë me tregu ca video ke Europa, ty shqiptarët nuk ikin më në Europë. Me tregu ca video që i kom kasë, unë kom qika 90 që i kom dalë. Qartë. A këmëto? E kom shëti dhe Europë si më ka teshkin, se kom qenë shotarë. Po po tem vetëm i gjohë. Me tregu ca video, shqiptarët nuk duhet shkojnë më në Europë. A këmëto? I më rëzit të shpjetin, e nuk jena mësu ma do maskallike, ma do pulavike. Qartë. Po po tem, fa i më i modh i kësajt pune që ne nuk në pusin Europë, o është ati ma tufit që në morin qapë. Ka që kisha? Vështojmë me të tjerët. Urdhëroni, mirëmëngjes. Hello, mirëmëngjesi. Urdhëroni, lutem. Prindi, cilë jam interesuar për të shkollën në Suf, ku ka ishtë Delip Tabaku. Ajo shkollë ka disa muaj që përbëhet të rekonstruksion, edhe tani është të zëlluar se për cilën motiv nuk e dim. Fati kishë në dim që aty është bërë një konflikt me palatin në gjithur, i cili pretendon për një palë pëngjere, që ja ka hapë shkolla. Në fakt, shkolla duhet bëndë denonci për këtë palat i cili ka ardhë në kufitët të murit shkollës, edhe po të ashtë i korësot është në gjithur mund murë shkollës. Dhe del kjo palat ashtë i kjo i përnar, dhe edhe shkollën në gjyjë, kërion konflikt. Ajo shkollë që është legjen durës. Që për fatë kejtë në durës shkollët janë për fajit dhe. Pse e shpezulluar në rekonstruksioni atje? Ka marru akoma, për ikë një vitë shkollor akoma dhe fmit po të digje, në? Për për është... Për këto kosto që fmit marin mësim të cunguar, për nuk e dim. Problemi është që, si ka mund që këj palat që ka marrë një leje, dhe tani bëri dhe dy kate pa leje, dhe askush nuk i gjëmi në këmë. Ta shi që shkolla për hapë dritare, këta ngrenë edhe edhin shkollën gjyqë. është për ta arkeje. Si ka mund që rinë gjithin diferent. Pa, unë ju falenderoj dhe juve që sillni një shqetësim konkret këtu në emisionin ton, emisioni i qytetarve. Urdhëroni. Po, përshëndetje, zot bashkim. Mirëmëngjes, urdhëroni, ju lutem. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, flisni. Atëherë, ky sistem politik çdo vite më tepër po vjen drejt degradimit. Përse mendoni që po degradon? Reforma drejtësi nuk po ecet. Reforma për kodin zgjedhor dështoj. Shqipërisi mbyllën përsëri për disa të herë negociatat për antarësim në bashkimin evropian. Ka ardhë momenti që në Shqipëri pranojmë një formë regjimi tjetër. I nështrojmë një referendumi në barkom ta për një regjim monarkisë në Shqipëri. Do shë a kjo do japë rezultate. Ky regjim aktual nuk dha rezultat për 30 vjetë. Kjo ndo shë a shkaku që bashkimin evropian nuk në pranojmë në përhatin e negociatat dhe antarësimin në bashkimin evropian.
Ka e kërkon partia e legalitetit, e kërkon gjithë spektri opozitarë në Shqipëri. Ndoshta do jetë ky shkaku që Shqipërisë të hapet gjithçka, dhe që në Shqipëri me të vërtet vjet një regjim ashtu siç e merituam vitet 90-91. Faleminderit. Vazhdojmë me të tjerët, kemi mjaft minuta në dispozicion për të sqaruar problematikat konkrete nga jeta qytetare. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem, flisni. Mirëmëngjes. Do flisni apo jo? Tre detyrohemi që të presim dikë tjetër që është gati për të folur kur i bie telefonit. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo. Urdhroni, ju lutem, flisni. Mirëmëngjes, gati pashtir. Mirëmëngjes. Si e? Mirë, urdhroni, çfarë do themi në emision? Si? Urdhroni, zotri, flisni. Jam me grip, jam smur. E po të shkuar atëre, vazhdojmë të presim të tjerët. Urdhroni, mirëmëngjes. Telefoni në 0522-302-53 për jetë problematikat e jetës qytetarë. Urdhroni, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Alo? Po, urdhroni, po e dëgjojmë. Përshëndetje. Përshëndetje dhe njerë, urdhroni. Ja dy opinion e dy mendime për situatën politike. Po, flisni. Mua më duke se shkaktar kresor për mosfapjen e negociatën, është opozita. Pse, pse me ndonjë opozita? Është opozita. Situata në vënd është gjithmonë në vazhdime, të razuar, anarshi, protesta, në që vjërë. Ku t'i shërbejnë këto? Këshu e arsyetoni situatën, po? Pse Luzim Basha, Ilir Metas, Ali Berisha, mbajnë të qëndrimu? Ata bëjnë me qëllim, sepse me sa duket, reforma në drejtësi do t'i godasit gjithë këta. Po si kur ka disa kushtet të tjera që në kanë vënë, apo jo? Shka tjetër është gjendja ekonomike. Po, pra. Tu nuk po ngrihet një fabrikë, nuk po ka vënë punë. Pra ndaj është gjithë kjo situatë ka që rënduar. Po, ka që kishit besoj? Pra ndaj, politikanët, shtresa politikanët tek në Shqipëri, është një shtres që nuk mendojnë për të mirë republikët, të mirë lebëndit. Nuk e di, për kë mendojnë ata? A janë shqiptarë apo që a janë? Po, vazhdojmë të presim telefonatet e tjera, sot në një ditë të për të rëndësishme, kur pritet një vendim për proceset integruese. Urdhroni. Urdhroni, lutëm flisni. Ju lutëm flisni. Mirëmëngjes. Tere presim telefonatën tjetër. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirë në njësë e baskëm. Urdhroni, ju lutem, flisni. So këtë që disu fa njëmë. Nuk rri do të, pa dy ditë, nuk rri do të pa folur, e? Jo, baskëm, se s'kom si rri, se pëse, a pëse që apo bojnë politika në tjënë, të lutem, baskëm. E shojmë, po ka dhe të tjerë që duen të flasin në këtë emision, apo jo? Jo, e një minutë, digjëm, baskëm. Flisni, ha. E kom boni thirje publike, baskëm, i lutem, shtetit shqiptore politikanve, në qofë se nuk janë të gacime, nuk ne japin negociatat që dash, ti morin ato nëm kushte, si kur jam ka lëshu bëndesko stagi Gjermani Tavolin, ta fotokopjojnë ka njëk, ajo, njësia me originalen, në qofë se s'kan dhe ki pagullune, personalisht së për cilisuve e të u shpëndojnë popullit shqiptar, se popullit shqiptar është i bom gati për me hynë bashkimin e Europian për 24 orë i pletë së kushtet zoti bashkim. Kjo është e vërteta në Shqipni bashkim. Pse na merëm me politikë bashkim që 30 vjetë kështas për nashtin në Europë për e në kundra Europës bashkim? Pse nuk jonë transparent bashkim? Transparenta është pale? Edhe bashkim të fatë gjutëm, për ato që e për emisionin ora ju, ora njuzin atë diktatorin, bëj publike, përgoris për gjithë me ta arrestojnë atë mashtrus, atë diktator internacional, që desh duhet me arrestu në vend, bashkim, kom prova dhe fakte. Faleminderit. Vazhdojmë me të tjera, të lutëm bëjtë sa ditë pushim nga ditë asotme, e? Urdhroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdhroni, lutëm flisni. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, ulni zërin e televizorit që të dëgjojmë mirë. Bashkimi? Po, urdhroni, vetëm ulni zërin e televizorit që të komunikojmë në mënyrë normale. Urdhroni. Jo, bashkim. Po. Evropa e ndau Shqipërinë.
e ndau në 5 pjesë Shqipërinë. Po? Ashtu, Evropa nuk e pranon Shqipërinë se janë muslimanë, si nuk pranon Turqinë. Ka që kishit? Po Evropa e coptovi Shqipërinë dhe Evropa kurvësht. Ka që? Ashtu e me të tjera të tjera. Urdroni, më mëngjes. Urdroni, ju lutem, flisni. Alo, më mëngjesi. Më mëngjes. Sigur e bashkim. Mirë, urdroni. Në Europë ne s'ka të përda fut. Pse me ndoni? Nuk e me ndoj këtu se s'ka të përda fut, se Europa s'ka menua si herë për Shqiptarët. Për Shqiptarët vetëm Amerika ka meruar. Që në vitin 1912 Shqipërinë e coptoj Europa e coptoj. E shkatroj. Edhe mirë është ajo që ka thënë vetë dikuraj, uhesi vjetër. Europa është presitut, është kurvë. Pa pse kë ngjallet kjo urrejtje për Evropën dhe nuk e shikojme ja, në përgjësit tona? Ja, po urrejtje dhe ne përna marrë në përkam të njërës. Po pse nuk e shikojmë ne në përgjegjësitë që kemi ne vetë si shqiptar për një për të arritur disa standarde që Evropa që të integrohemi apo jo? Njëri thotë që ka arritur standarde, tjetri thotë që ka arritur, tjetri thotë që ka plusuar, tjetri. Ju si mendoni? Ju si mendoni? Po vetë se të gënduar nuk nisë se çfarë me njëri tjetrin, ne kështu që problemet tona kanë një kështu kesh dhe kesh. Ju si mendoni? Ne i kemi standardet për të hyrë në Evropë? Po deri sa Këshilli i Evropës thot që i ka plotësuar standardet dhe ata të tjerë thonë se i ka plotësuar po marr vetë po marr. E qartë, vazhdojmë me të tjerët, pra ka një paqartësi për të kuptuar se cili është opinioni real për standardet tona. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. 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 Urdroni, ju lutem, flisni. Sugrit. Mirë, urdoni. Nga Burreli. Po flisni, po ju dëgjojmë, jo vetëm unë, po dhe publiku. Edhe sa ditë, e sa vite i duhet e diramës e dulë bashës për të mush zhebët në para? Vazhdoni, flisni. Ne futë në Europë nuk në mush mire në asë njëherë, se dhe në fushë asë edhi asë salla. Pra kjo klasë politike nuk në futë do të në Evropë, thonë jo? Kjo klasë politike nuk në futë asë njëherë në Evropë. Asë Luli, asë Basha, asë Luli, asë edhi, asë i Liri. Nësa ditë, duhet të të mushin bankët, të mushin zhepët, se nuk u frenë duhet të hangën bitë popu. Po, ka që kishit apo mbaruat? Mbaruat apo kënë e këma? Mbaruat, zari mërë. Vazhdoj me të tjerët, e të kur mbarojmë, t'i vëmë një pik bisedës në mënyrë që t'i lëmë të e për apsirë dhe të tjerëve. Urdroni, mirë mëgjes. Alo, mirë mëgjes pashkënë. Urdroni, ju lutëm, flisni. Si duke. Mirë, urdroni. Mirë urojsh në. Falim derit, urdroni. Bashkim, unë kam një problem. Jam i si pëtarë, të Mashiaku. Po? Edhe më ka dalë një problem më rëmë. Ri tonë në qytetin e Shiakut, më morën në telefon shtatë bankës Tirana. Po? Edhe më përgunë që thënë, duhet të paraqitësh të ufa se ke një gjobë të madhë, thështë një milion e 800.000. Po? Edhe shpova paraqitësh që për qarë si është, ata tha nuk e përgojtur parat e ujtit. Ati e shkova ja të regova të gjitha dokumentat dhe kisha shumë në regullë. Tani po qëndronë për arsye, përse dhe që i paguaj e to lekë? Po ju i keni bërë pagesat ndërko? Unë i kam qëtë gjitha dokumentat shumë në regullë. I ta dhe ajo vetë, po, ja të regova. Po. E beri mojë në fundë, unë i kam qëtë gjitha të paguaj të rë. Po atere, se shfarë ju thanë atere? Paguaj, pra për ato. Nuk e neutralizuan atë shifrë atere, se shfarë ju thanë? Ato i ka qëtë gjitha, i pa shumë në regullë janë, thanë. Tani si të shkoj t'i paguaj atëm. Po jo, deri sa jeni në regullë nuk keni pse t'i paguani, kam përshtypjen. Po, ashtu e, ajo e pavaj vetë. I thashun edhe në rast se këto, i thashun të shpojmë, ku të duash ti, i thashun e në rast se këto janë të pa paguajtura, po, jam gati unë përgjigjen para ligjit që shumë për çdo gjë. Edhe veç kësaj, i thashun, po që të unë, se të të jenë, të mos jenë në regullë me këto,
të jam gati të bëj dënimin që duhet edhe të shkoj. Kam përshtypjen që 10 vjet tjera. Kam përshtypjen që duhet të shkoni edhe në zyrat e ujësillësit atje ku keni nga çdom shifre që jeni deficitar apo jo. Po, atje do shkoj un, po tani çfarë më ngatrojnë kështu? Çfarë më hapin punë kot? Po mund të jetë një gabim që është bërë, po si dhe qoftë atje në zyrat e ujësillësit, besoj se ju do të sqaroni aq më tepër kur i keni të gjitha dokumentat që pagesat i keni bërë. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Ju lutem flisni. Presim dikë tjetër atyre. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Do flisni apo jo? Alo. Po flisni, zotri, urdhroni. Mirëmëngjes, zoti bashkim. Mirëmëngjes, urdhroni. Unë desha vesh një fjalë që thëmë për këto bisedat e Evropës. Po? Unë jetoj në Zvicër që 20 vjetë. Po? Edhe është gabim që duen të lidhin fjala me fejnë mislimane. Jo më zotri jo se edhe Kosova mislimane janë. Po? Alo? Po, ju digjem, flisni. Po, edhe Kosova është mislimane, po Evropa me Amerikën në krye e ndimuan. Tani, dhe t'i thami gjërat apur edhe qartas. Ne nuk i mbushim kushtet për vetëm të ndonjë njërë, jo për Evropën. Se ne politikën e kemi si këtu, në Shqipni, si në Kosovë, si Shqiptarët në Macedoni, po një ato koka janë analfabet, veç për të vjedhur, edhe për tit në dëgjuan, vriten, zëtri, po si do të që Evropa, më filluar Shqiptarët edhe këtu në Zvicër i kam vrarë kratë më. Për gjelozit e veta, më dhe ne duhet njërë dhe vetën të pajtojemi, mandej, politika duhet dali një parti edhe në Shqipni, si në Kosovë vetë vendosja. Që të iqet kjo klasë politike, edhe komandantat ikët në Kosovë, të ikin edhe këtot Macedonisë, ne të shpëtojmë. Për ndryshe, mos ankohemi të Evropa, se vetë nuk i plotësojmë kushtet. Kjo ishte mendimi im. Po do një falenderoj që sotë... Ju përshëndes të gjithëve. Falenderit. Vazhdim të shfrytëzojmë dhe këto minutat të tjera që kemi në dispozicion. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. O, bashkim. Po. Ma shumë kisha një kërkesër bu, se sa këtë punë të Evropës si në regullim do të mesi popull, po. Po, urdhroni, flisni. Desha me të thonë që jo që nuk është detyrë e 24-ës, me këtë rase përshëndes këtë stacion, po ne paguem çdo muaj, ka gjeni lek të vjetra për atë televizionin shqiptar. Po. Kupton apo jo? Po. Në një kohë kur as edhe një herë nuk ka sinjal. Si mund ta zgjidhim këtë punë? Nga çfarë zonë? A na ndihmoni dot apo? Nga çfarë zonë flisni? Nga çfarë zonë flisni që s'keni sinjal? Nga Lushnja. Pse në Lushnjë nuk ka sinjal të televizionit publik? Fare, stacionet e radio televizionit shqiptar fare del aty në kan nuk ka sinjal. Alo. Jo, është një problem i rëndësishëm kjo se derisa paguajmë taksat dhe bile sa i ka dhe detyrimin që të mbuloj edhe të gjithë teritorin e Republikës së Shqipërisë, televizioni publik. Pikërisht për këtë arsye dhe paguajnë taksa qytetarët në çdo vend të Shqipërisë. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Do flisni apo jo? Mirëmëngjes. Do flisni apo jo? Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhroni. Po, Shqipëria është në një krizë ekonomike dhe le të shikoni në rast të parë gjendjen e migracionit. Ndalni se po ikin njerëzit nga Shqipëria. Sidomos Shqipëria. Dhe qytetëria. Ky është problem nga më kryesorët. Po i këndje Shqipëria në Shqipëri se thonë nuk kemi shtë bëjmë në më në Shqipëri, nuk ka më punë, doam të ikin, të gjithë dhe unë bushën gjithë kakavia e të gjitha duganat, po ikin.
është një shqetësim shumë i madh. Sigurisht. Më dëgjoni? Ju dëgjoj sigurisht edhe unë dhe publiku. Më dëgjoni? Ju dëgjoj edhe unë dhe publiku, ju thash. Po, ja, pra kjo është një problem, duhet ta shikoni edhe ju gazetarët. Edhe të ta bëni qeverinë përpara shpatullave. Në morë. Po unë ju falenderoj që sjellni një problemin e rëndësishëm. Njerëzit janë pa punë, sidomos gjithë ju kërkuetës, neve flasim nga minoriteti, nga dropu. Po. Më dëgjoni? Ju dëgjoj prap. Po. Edhe kështu që është problem kryesor. Na më kryesor atë. Për zbrazët gjithë jugu këndea, shikoni. Mos shikoni vetëm Tiranë dhe Durrës. Shqipëria nuk është vetëm Tiranë. Është nga Fieri, Balshi, përmeti, Tepelen, Argjiro Kastro, Delvin Saram, shikoni në Kakavjet, shikoni për dit, ikin njerëz, u shkurë gjithë jugu. Po unë ju falenderoj që sillni një problem tepër të rëndësishëm, i cili sigurisht duhet të jetë në fokus edhe të medias, edhe të politikave qeverisëse në radhë të parë. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ndërë bashkim. Urdhroni. Po dëshë me bëngëri shqisime e sa u kur vjetën me ato do buzat, vapë, gjithë dhe erë zanë për vapë, gjithë dhimi të dhe shiu. Oraj nuk e së përdojnë nga ora 6, shkën mes njësën 6-10. Në drejk po shtu më darë, po nuk ka levizje, po vinë shqyë të shqivja, ka me i me kujtarë, bashkë një të vinë së të dëtate, ta ngrejnë dhe emision sa u kur vjetër. Për cilën linjë ka një fjallën? Nuk është pato adoraj, më zotin, nuk letja të buzë e gjemë kosë turgë, kosë babaqemës. Për cilën linjë ka një fjallën? Sa u kur vjetër. Po unë ju falenderoj që cilën një problem konkret, të cilin sigurisht në e për cilin në njërë të drejt për drejt bashkisë për kace. Urdroni. Urdroni, ju lutëm, flisni. Alo. Po flisni. Po bashkimi mjesi. Mirë mjes dhe njerë. Mirë mjes e bashkim. Mirë mjes pra, urdroni, flisni. Po bashkim. Presim dikë tjetër atere. Urdroni, mirë mjes. Po të një bashkim. Po. Jam a i invalidit, lutëm. Po flisni, ju lutëm. Pse më mbil telefonin? Po sepse nuk tha gjë, apo jo? Lutëm, me lejon, lutëm. Po qëfar keni për të thënë, urdroni, flisni. Po jo, unë dhe shëtë njerë nga numërin tim. Po pse të jepni numërin? Po shëqëri, pas lutëm. E pa e dhatë njerë djetë, tani, të lutëm, mos abuzoni me telefonin e apur. Urdroni, mirë mëgjes. Urdroni, ju lutëm. Alo, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Unë do të pyesë juve, që ka mundësi gjithë euro janë shpenzue gjithët atë negociatat? Kush i paguën? Edhe duke i pakta, duke uru të gjithë tyri që shkune bëgjëja banë vizita me 1800 euro një bilet avioni. Edhe nuk dhjetë se ku kanë shkue, e si dhe mos me këtë gjithin e Shqipërisë me Serbinë, ma mos po gërkrim në me shku dhejti bashkimit sovjetik, apo dhejtë Turqis, duke pak i gjenjën e popit ka shmira, e ka zbuko si përshkon, edhe duke uru të gjitha tyne bive dhe bjeve tyne komunizme, përvjetojnë ditën e batës vetë, edhe duke u thanë shqip dhe pasër komunist mos më bëftë asë qeni, e ka do këshimirë zëti bashkimit. Vazhdem të shvezëm dhe këto pak minutat të tjera që kemi. Urdroni, mirë mëgjes. Alo. Urdroni, ju lutëm, flisni, zaj. Falenderit. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes, urdroni. Jo, doli gru. Jo, mos dëgjoj televizori se do nga të rohesh. Urdroni, flisni. Sot desha të bëj një kritik të ashpër ndaj kryeministrit vendit tim. Pse është kjo kritik dhe pse ka që ashpër? Është turpi dhe faqja e zezë për ne të tërë si popull që sot jemi më kokullur për para një përpjekjet madhe që do të ishim në familjën e Europiane. Kur ne jemi Europian të vërtet për shekujt që kur në kalin në në ndjep e në në të loket që kanë kaluar për arësët tona. Dhe ne sot Europa në këthen shpinën. Në këthen shpinën për bada qikleqet e kryministrit tonë. Për ministrat tonë të korruptuarë. Dhe ato hajdut të cilët
s'kan lënë gjë pa vjedhur ne na dridhet zëri se s'kemi lek për të pinë një kafe për të marrë një gjelpër. Po vazhdoni, keni akoma. Sigurisht në momentin që ne do të hapen negociatat, ai bën rrëthimin e unazës së re me policë, me mira policë. Turp e faqja zez për Leshin, i cili ishte me gomar në prez oficerit thjesht, dhe sot në uba general drejton policin, kapteri drejton policin, policia merret në i qytetarve të saj. Ku është parë kjo në qarë vendit botës në që proteston një popull mirë paqësore, rrethohet, shtrëngohet nëllat, plakat, fmit, mramle ishte rënqesë një fmi jetim, i kishin prish shpinë dhe gjyshja e merë të përdore për të arritur, për ta edukuar, për ta mësuar, kryeministri vesh tjelbin pyt për ta mbytur. Ja kjo është gjenja që ne sot jemi përpara Europës dhe shkon kryeministri jon akuzon Europën. Europa na ka faj. Europa s'është në rregull thot. Europa po rindërtohet. Ka ngel kryeministri jon me Vučićin e me kryeministrin presidentin e Kosovës edhe atë Zajevin të rregullojnë Europën. Të rregullojmë vetveten shtëpinë tonë. Kontrollojmë vetë vetën se jemi keq, jemi kusma ma, jemi drejt zhdukjes. Par djetë për colla një, që duke qarë me lotë në sytë, me dy fëmijë të vegjël, tre vjeç njënin të shqicat tjetrin, nuk e di ku të vajtën, i ke nga Shqipëria, po i truni, po i truri, po i fëmija, po i gjaku, po i krinia, po shuhet Shqipëria, e kryeministri talët, talët si Mustafa Pasha në Babunë, në Lodra Jevshish, në Valet Dudumash, talet i shkreti si qeni mastrumash. Ka që është kryeministri jonë. Faleminderit për dëgjesën. Po, kemi dhe kohë dhe për një telefonat të fundit të shkurtër. Urdroni, mirëmëngjes. Ajde, urdo. Mirëmëngjes. Po, jemi drejt për drejt me publikun, urdroni. Po. Zoti Bashkim, apo jo? Po, jemi drejt për drejt me publikun. Atëherë, edhe unë nuk do flasë shumë, pak do flasë. Historia përsëritet. Franca ma gjinë kanë qenë ato kënë danë këtë vënd të Shqipëri që në vitin 1913 edhe ne që kërkojmë sot urdo u përsërit për prapë historia ma falë ka kisha urdo. Dhe unë ju falenderoj dhe juve që silni mendimin tuaj ishte dhe telefonat e fundit për ditën e sotme tani ftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.